Çfarë ndodhi? Samiu I thot Bora Zemanit në vesh vendimin e rëndësishëm. Në puntatën e sotme, Samiu deklaroi se ka marrë një vendim në lidhje me qëndrimin e tij në program, mirë po nuk e bëri të ditur. Ka marrë një vendim të bukur, ta them tani? Jo, nuk po e them, nuk është momenti I duhur, u shpreh konkurenti. Ai ja tha vetëm moderatores Bora Zemani në vesh. E sigur që kërkon shumë diskutim, prandaj tani nuk mund të thuhet, ka thënë Bora. Të gjithë janë të sigurt se Samiu ka vendosur të deklarohet për EFIN.